Janë rreth 5.000 qytetarë që kanë bler apartamente në zona turistike, por nuk kanë tapi në dorë që i bën ata pronar pasi ndërtuesi nuk ka bler truallin. Bëhet fjalë për apartamentet në pronë shtetërore, në zonat si Gjerilalzit, Golem, Velipoj dhe Mali Robit. Për këtë kategori, kreuja Luiznit Artan Lame tha se do të nisë procesi i vetë deklarimit me qëllim regjistrimin e tyre në hipotekë. Të gjithë qytetarët që kanë bler në Bregdet apartamente nga subjekte ndërtues, të cilët nuk kanë pronësi mbi truallin, të paraqiten pranë zyrave tona për të aplikuar për këtë qëllim. Deklarimi do të jetë i mundur për një afat 60 ditor, duke nisur nga dita e nesërme, 23 shkurt, deri në 24 prill të këtij viti. Sipas Lames, banorët që kanë bler këto apartamente kanë qenë në dieni të këtij ngërçi, ndaj tashmë është firma e ndërtimit ajo e cila do të duhet të paguajë kostot. Ndërtuesit kanë qenë me leje ndërtimi, e kanë shitur tek qytetari apartamenti, por qytetari nuk e hipotekon dot sepse nuk ka pronësi mbi truallin. Tu hapim shtegun që kjo mas qytetarësh për 4-5.000 apartamentesh të mund të aplikoj për ta hipotekuar pastaj, për të bler truallin dhe në këtë mënyrë të hipotekoj zyrtarisht objektin e vet. Vite më parë, qeveria stimuloi ndërtimin e konceptit fshat turistik, duke favorizuar ndërtimet në zona bregdetare, kryesisht ato në tokë shtetërore. Ky fakt bëri që një sër objektesh të ndërtohen me idenë se çështja e pronësisë do të zgjidhej më pas, por prej vitesh ky problem mbeti pa zgjidhje, duke lënë pezull edhe procesin e regjistrimit në hipotekë të apartamenteve.